Përshëndetje, miq, jemi live në Balkan Update në ABC News. Unë jam Linda Karadaku. Lajmet më të fundit sot në fakt kanë të bëjnë me Himarën. Është arrestuar Fredi Beleri ose Alfred Beleri ose Dionisis Alfred Beleri, njihet me disa emra, kandidati opozitës Bashk Fitojmë. Në fakt është arrestuar dhe është nga komisariati i policisë së Vlorës për blerje votash. Është një veprim që është i dënueshëm sipas legjislacionit shqiptar, është kapur në flagrancë. Ka pasur reagime të ndryshme për arrestimin e tij, për të cilat do të flasim një nga një pas pak. Do të fillojmë njëherë me reagimin që vjen nga Tirana. Kryeministri Edi Rama ka reaguar i pari në lidhje me arrestimin e Fredi Belerit. Ai ka theksuar se ndalimi kandidatit të opozitës për Himarën, Fredi Beleri, me urdhër të prokurorisë përbën një sprov të madhe për drejtsinë në vigjilje të zgjedhjeve, që do të thotë se shkelja e ligjit nga ana e tij duhet të jetë e provuar dhe ndalimi i tij ligjërisht i motivuar. Kryeministri Rama ka theksuar se beteja me atë kandidat nuk ka asnjë lidhje me hetimet apo përfundimet e prokurorisë. Prandaj, duke respektuar pavarësinë e plotë të organeve të drejtësisë, i ka bërë thirrje të gjithëve që të mos nxitohen me konkluzione politike, por të presin me durim fjalën dhe provat e drejtësisë. Ka reaguar gjithashtu ministra jone jashtë me Urta Drashka, e cila ka theksuar se blerja e votës është e dënueshme sipas ligjeve shqiptare, pra legjislacionit tonë në fuqi. Ka thënë konkretisht, blerja e votës është një shkelje e rëndë në legjislacionin tonë dhe të gjitha institucionet e zbatimit të ligjit kanë prioritet luftën kundër këtij fenomeni gjatë kohës së zgjedhjeve. Kjo, ka thënë ajo, vlen për të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, përfshirë vëllezërit dhe motrat e minoritetit grek që marrin pjesë në zgjedhjet tona. Ashtu si që dhe pritin, në fakt, ka pasur reagime të ashpra nga Greqia. Kanë reaguar që nga kryeministri Mitsotakis, Nikos Dendias, ministri jashtëm, ka pasur një mbulim të gjerë në mediat greke, të cilat madje njëra prej tyre, Kati Merini, ka shkruar se është liruar Fredi Beleri, ndërkohë sigurisht që nuk është e vërtet, por kjo është raportuar në edicionin anglisht të Kati Merinis. I shohim një nga një reagime që vin nga zyrtarët e lartë të Greqisë, rikujtoj që Greqia është në fushat elektorale, më 21 maj shkon në zgjedhje parlamentare dhe duket që fushata i ka ndezur tashmë motorët edhe atje. Mitsotakis ka thënë se ai ka informuar presidenten e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, për arestimin, si që ka thënë ai në bazë të akuzave inexistente të kandidatit për kryetar të bashkisë së Himarës, edhe kjo është e shkruar në greqisht, jo në shqip Himara, dhe antarit të pakicës kombëtare greke Fredi Beleris, e quan Mitsotakis, dy ditë para zgjedhjeve. E citoj fjalë për fjalë, Mitsotakis thotë Shqipëria duhet të kuptoj se Greqia dhe BE-ja ata nuk do të pranojnë në zbritje për shtetin ligjor, që do thotë rënje të vlerave apo të parimeve të Bashkimit Evropian për shtetin ligjor dhe mbrojtjen e të drejtave të pakicës kombëtare greke. Si që edhe e përmënda, ka reaguar gjithashtu ministri i jashtëm grek, Nikos Dendias, i cili ka qenë, si duket, pak më i rezervuar se sa shefi i tij Mitsotakis. Ka thënë konkretisht se arestimi, se nëse, thot ai, arestimi i Fredi Belerit është kryer pa pasur prova të forta, atëherë kjo ngjarje përbën një skandal sipas tij. Kemi pasur gjithashtu edhe një lëvizje diplomatike nga ana e Greqisë, bëhet fjalë për ambasadoren greke në Tiranë, Konstantina Kumitsi, e cila është ankuar sot në mëngjes në ministrinë tonë të jashtme, për të shprehur edhe ka shprehur shqetësimin e saj në lidhje me arrestimin e Fredi Beleri dhe më pas ka udhëtuar drejt Himarës. E tham edhe në fillim, kanë vluar mediat greke në lidhje me arrestimin e Fredi Belerit, ka pasur komente dhe reagime nga më të ndryshmet. Kam zgjedhur disa prej tyre që duken më interesante dhe që janë në fakt mediat më të mëdha të Greqisë.
Kemi për shembul CNN Greece, e cila shkruan se rasti arestimit të kandidatit për kryetar të bashkisë së Himarës, Fredi Beleri, mbrëmjen e sejntes nga autoritetet shqiptare, është kthyer në një thriller, si pas CNN Greek. Ndjekim ndërkohë edhe pamjet e arestimit të Fredi Belerit. Është një artikull tjetër që vjen nga media greke, gazeta greke Protothema. Shkrimi i saj fillon me nuk konfirmohet nëse është liruar kandidati për kryebashkiak i Himarës Fredi Beleri. Raportohet më tej në të se ministri i jashtëm grek Nikos Dendias ka kontaktuar, sipas Protothemës, me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe ka informuar kryeministrin grek Kyriakos Mitsotakis për atë që po ndodh. Ndërkohë, si që përmenda që në fillim, Kathy Merini në edicionin anglisht shkruan, edhe kjo është nxjerrë edhe në mediat e tyre sociale, përfshi në Facebook, ku kanë faqin e tyre, që Fredi Beleri është liruar pas mesnate, si pas Kathy Merini, sigurisht që kjo nuk është e vërtet. Në fakt, ne do t'i diskutojmë të gjitha këto, për pak sekonda në fakt, me mentor Nazarkon, analist, pra çka po ndodh dhe si po ndikon kjo në marrëdhëniet midis Greqisë dhe Shqipërisë, a është ky fillimi i një riftohje të re në marrëdhëniet midis dy vendeve, por në një digresion të shkurtër për pak sekonda do doja t'ju thosha që në fakt lajmi më i fundit që na vjen nga rajoni ka të bëjë pikërisht me Kroacinë. Kërcënimi ndaj kryeministrit dhe qeverisë kroate nga grupe dhe individ ekstremist është marrë në mbrojtje nga policia, madje edhe ndërtesa e qeverisë kroate. Jemi në një situatë kur ka dalë edhe një raport në fakt, një raport i shërbimit sekret të Kroacisë, i cili konfirmon se këto grupe ekstremiste kanë dashur dhe janë përpjekur që të rrëzojnë me dhunë, pra me armë, me dhunë, kushtetueshmërinë, pra pushtetin legjitim në Kroaci. Do të kemi dhe do ta diskutojmë edhe më gjerë këtë nesër në emisionin Ballkan, por do t'i kthehemi tani edhe një herë Greqisë, ku kemi kaq shumë informacione sot dhe është në fakt ngjarja kryesore. Është arrestuar Fredi Beleri dhe në fakt nuk është arrestuar për të gjitha deklaratat e tij antikushtetuese, që në fakt shkelin hapur dhe rënd rendin kushtetues të Shqipërisë, kushtetutën e vendit, por është arrestuar për vjedhje votash, një krim zgjedhor i cili është shumë i rëndësishëm i dënueshëm në bazë të gjithë legjislacionit shqiptar. Jam në studio me mentor Nazarkun, siç edhe e paralajmërova. Mentor, faleminderit që jemi në Ballkan. Fillon me njëherë, arestimi i Fredi Belerit, nuk u arestua në fakt për ato deklarata për helenizimin e Himarës, skandaloze, antikushtetuese, për është arestuar për vjedhje votash, blerje votash, sepse kjo është vjedhje votet kur e blen votën. E dënueshme si pas legjislacionit ton? Nga përsëritja, jo parsye nga ana juaj e fakte që nuk u arestua për, mendoj që ju e vini theksin tek e kaluara e ti publike, si dikush që në fakt jo thjesht ka bërë deklarata, që synojnë të përmbysin në një farë mënyre rendi kushtetuet Shqipërisë, por nga vetë autoritetet greke, në mes të viteve 90, është arrestuar si dikush i përfshirë në masakrën e Peshkëpisë. Ishte aso kohë qeveria e Simitisit, e cila mbajti një qëndrim të arsyeshëm konstruktiv bashkëpunues, në lidhje me hetimet që shoqëruan atë ngjarje dramatike në marrëdhënien midis dy vendeve dhe që fajsoi këtë zotëri. Ndërkohë që pjesa të cilët ju referuat para se të mbrinim tek kapja në flagrancë me krimin e blerjes së votave është krim opinioni. Krimet e opinionit nuk sillin domosdoshmërisht arrestim. Kurse për këtë që po flasim, që ka krijuar stuhin gota, apo çfarë lloj stuhie ka krijuar, e kemi të bëjmë një krim konkret, i dënueshëm penalisht, madje aq i rënd sa prokuroria ka ngarkuar që për këtë lloj krimi të përfshihet SPAK-u, që është një strukturë me besueshmëri të lartë, me integritet të lartë personal, dhe në këtë kuptim do duhet supozuar që hetimet ndaj tij kanë gjithë provat për cilat flet kryeministri Rama dhe në këtë kuptim nuk është bërë një padrejtësi ndaj një figure si Beleri që ka gjithë të prej histori për cilën falem në këto 30 vjet të fundit. Jo për të kundërshtuar në fakt, por
Për shembull, në mars, Parlamenti grek me një kërkesë të Nea Demokratia e kryeministit Mitsotakis ka kërkuar që të përjashtohet nga pjesëmarrja në zgjedhje një partie quajtur Partia e Grekëve apo Partia Helene. Dhe në të gjitha instancat e shtetit grek është miratuar dhe kjo parti nuk merr pjesë në zgjedhje. Pra, me ligj është përjashtuar nga pjesëmarrja në zgjedhje për qëndrimet e saj ekstremiste dhe sigurisht lidhjen me agimin e ardhmë. Ne kemi një situatë në Shqipëri kur bëhet kaq zhurmë në mediat greke për një qytetar si Fredi Beleri, i cili hapur bën atë që quhet blerje e votës. Pra, apo ndjek Greqia një standard të dyfisht, sepse realisht ky është standardi i dyfisht. Pra, në vendin tënd ti e përjashton fare në nga pjesëmarrja në zgjedhje, ndërsa kur kjo gjë ndodh në Shqipëri për blerje vote, bëhet nami. Pra, akuzohemi se s'po respektojmë parimet e BE-s. Në kontekstin faktik që unë përcolla, kishte tre kategori krimesh. Një kategori e parë që ishte përfshirë masakrën e Peshkopisë, e cila solli në vdekjen tragjike, vrasjen tragjike të komandantëve, të një komandante dhe disa ushtarakëve. Ky është një krim i rënd, në cilin zdihet se si zoti Beleri është përjashtuar pastaj nga fajësimi përfundimtar apo nga burgu, nga burgosja. Së dyti kemi krimet opinionit, në cilat ai nuk bën thjesht thirrje për helenizimin, ai nuk është edhe ne mund të bëjmë thirrje për ringjalljen e ndjenjës shqiptare apo për shqiptarizimin e shqiptarëve ortodoks të Greqisë, e çamëve ortodoks të Greqisë. Ajo nuk është pjesë e dënueshme, krimi i rënd, dënueshëm deri në 5 vjet, si për atë që blen vota, si për atë që e shet votën, është pra shiblerja e votës. Dhe nga mënyra se si u veprua nga ana e policisë dje, lihet kuptohet se është arrestim në flagrancë, pra në kushtet kur ai vetë njerëzit e tij ishin duke bler vota. Dhe dëshmitë e njerëzve me zë, me figurë që kanë dalë, tregojnë qartë që aty është ofruar 100.000 lek për vota, për një votë, domethënë në zonë edhe mill. Dhe ndërkohë që rasti për cilin bëhet fjalë është rasti i kokave apo kokave të një dragoi, po themi kriminal, siç ishte Agimi Art, i cili dhe ka vrarë militant të majt, po jo thjesht majt shoqërisë civile, pra është përfshirë veprimtar subversive për të harxuar shtetin apo qeverisjen e ligjshme, dhe është prerë koka kryesore e dragojt, pra Agimi Art është nxjerrë jashtë ligjit, por janë krijuar degza të saj, siç se to bile janë edhe dy parti të tjera të vogla, do të thonë që nuk janë jashtë ligjit. Ndërkohë që bëhet fjalë për BDNJ, është një parti e ligjshme po themi e panoramës tonë kushtetuese, pluraliste, e cila në fakt është në kushtet e tkurrjes sa elektorale. Pse? Partit me bazë etnike, pavarësisht se ajo thotë është partia e lirive të drejtat njeriut, një emërtesë që ruajti që nga vitin 92 kur ndaluan partit me bazë etnike, në fakt kanë kuptim të ekzistojnë atje ku ekzistojnë edhe kauza etnike. Pra, ku ka diskriminim të një, po themi, të një minoriteti etnik, apo të një pakice, gjë që nuk është rasti i Greqisë. Kjo është arsye që shpjegon se pse PBDN-ja është duke u tkurrur elektoralisht, merë gjithmonë pak vota, pa folur që ajo është një parti e cila vuan një lloj si dhe partitë të tjera shqiptare problemin e mos qarkullimit të lidhë. Është njëjti udhëheqës që qëndron prej kohë të gjatë. Ky udhëheqës me gjithë, po themi, disa dimensione të intelektuale, dhëmë përkëthimin e Perikliut e tjera tjera, prapse prap është një figurë që reflekton të njëta defekte si udhëheqësit shqiptarë që basi bëhen kryetar, apo jo të një partije nuk ikin kur nga pushtetë dhe, pra, humbja e kauzës, mos qakullimi elites, paksimi i minoritetit, apo shifrat realet minoritetit grek, bëjnë që në kryet të një, po themi të PBDN-s së Himarës, si kandidat për Himarën, të shfaqet për herë të nëtë Fredi Beleri. Qa është Fredi Beleri që për një komunitet lavdishëm si komuniteti Himariot, që i ka dhënë vendit, i ka dhënë Shqipërisë, po të doni edhe Greqisë figurat shquar në historinë e vetë, i ka dhënë intelektual të shquar, shfaqet një njëri që cili vetëm këj mund të ashpëtoj Himarën. Është një kalorës i së keqës, i cili riaktualizon temat të cilat janë të te kaluar. Pse janë te kaluar? Përveç faktit që në Shqipëri nuk ka diskriminim të minoritetit grek,
përveç faktit që Himare nuk është një qendër e minoritetit etnik grek, nuk ka qenë as në dokumentat në kombëtare të viteve 30, kur pala greku ankuar për këtë në lidhjen e kombës, Zogu e mohoi dhe e demonstroi që nuk ishte tillë. Ka minoritet, po themi, greqisht folës, apo jo? Apo dy gjuhësor. Natyrisht ka dhe shtetas shqiptarë që kanë me dy shtetësi, që kanë dhe shtetësi greke për shkak të emigracionit, apo për shkak e tjera, por nuk ka minoritetet një greke. Dhe brenda në Himar, për bëdënjeja cila gjithashtu është kurur elektoralisht, me ardhin e Ramës pushtet 2013, nërkoj është e situat tjetër kur Berisha ishte në pushtet, dhe kur në kryet për bëdënjes, në kryet Himarës ishte Bollano, njëri cili nuk pranon të zbaton të ligjit e shtetit shqiptar, vendimet e gjukata, shfaqet një figur si kuj që ka, si Beleri, cili që nga mbiemëri, që është mbiemër klasik musliman, otoman, shfaqet një figur e cila ka një të kaluar kaq të diskutueshme. Kaq problematike. Është dy herë në fakt është i dënuar nga shteti shqiptar, por krimet cilat janë parashkruar. Kjo tregon faktin, siç thash, krizës që ka PBDN-ja përfaqësimi, po ka një kontekst ndërkombëtar siç e vutë ju me të drejtë, që është përfshirja e Greqisë në mbrojtje të tij. Është këtë e qarë që Rama, me gjithë kritikat që ka bërë, bullizimin që ka bërë Fredi Belerit, nuk e ka akuzuar të paktën deri dje për çështjen e blerjes së votave. Dhe veprimi ndaj tij, veprimi penal ndaj tij është i një strukture tjetër që është SPAKU. E që është këtë e qartë, dhe më thonë që nuk vepron urdhat e Ramës, aq më tepër për një çështje si kjo. Pse Greqia përfshihet në këtë? Dhe çfarë implikime është ka? Do duhet kuptuar që është situatë në cilën dhe vetë Greqia është në zgjedhje parlamentare. Dhe me gjithë marrëdhëniet e mira Rama Mitsotakis, ministri Dentias është dikush që vjen nga Korfuzi, i cili ka dhe i ambicet e vetë elektorale për të zgjedhur në një zonë parlamentare, në një zonë elektorale, si që është ajo e Korfuzit apo e Veriut të Greqisë. Dhe duke që është ai që po shtyn zmadhimin, ndërkombëtarizimin e një çështje si kjo e Belerit arrestuar me gjas në kushtet e flagrancës, duke kontaktuar Borelin, duke kontaktuar presidencën suedeze të, Bashkimit Evropian, pra është një përpjekje diplomatike Greqisë për ta ndërkombëtarizuar edhe një herë Himarën si një qendër e minoritetit etnike. Ndjes, mentor, të ndërpres. Domethënë, nëse Greqia beson vërtet se Fredi Beleri, Alfred Beleri, Dionis Beleri, ose njerëz me nga tre emra, nëse vërtet ky njeri ka vota në Himar, nëse Greqia beson që ai ka vota në Himar, nëse vërtet do të kishte vota, logjika të thotë që s'do kishte nevojë të blinte vota, apo jo? Pra tregon që këtu ka një ngërç që njerëzit e shohin. Pra, Himariotët, nuk është se ai është i sigurt në mbështetjen e Himariotëve, se ndryshe nuk do blinte vota, apo jo? Sigurisht. Për hir të vërtetës, në Himar, në Bashkinë e Himarës, ka ndodhur disa ngjarje që nga 2013-a, kur, siç e thash, ardhja në fuqi, në ndryshimi i qasjes nga qeveria Rama, ndonëse në qeveri e majt, ndonëse qeveri që është akuzuar vazhdimisht për lidhje sa me grek, por në fakt, bëri totalisht të kundërtën, kemi parë kurrje të PBDN-s. Largim nga bashkia dhe dobësim elektoral të saj nën kuotat e 15 apo 20%. Kemi parë riorganizim elektoral, riorganizim të territorial të bashkisë Himarës, kemi përfshirjen pra edhe të fshatrave të tjerë që janë pjesë e Himarës historike të Kuqit dhe të Kurveleshit, dhe është krejtësisht e qartë që shumë e vështirë për një parti si PBDN-ja që të fitoj, pavarësisht një figure arkaike si ajo Beleri. Mi po, pjesa e errët e Greqisë, e cila nënkupton shërbimet sekrete të saj, pjesa ekstremiste e shoqërisë greke, apo dhe partive të caktuara të Greqisë, synon që ta akutizoj të krijoj një problem artificial sërish në Himarë,
dhe Beleri është lojtari më gjakftot për të kryer vepra të tilla kickboxer. E ka provuar, po, ai është dëshmuar në këtë dhe në emër të sfitores së tij po tentohen të krijojnë incidente, po i bëhet shantazh shqiptarve të cilët janë me dy shtetësi apo shqiptarve që janë emigrant nga ajo zonë, duke i kërcënuar thuajse haptas në rrjetet sociale se do të merren dokumentat një lloj siç u bë gjegjgorët cilës ishtë marrë shtetësia. Pra, duke realisht duke i kërcënuar pra, po në emër të Greqisë, po se kjo është në emër të Greqisë. Sigurisht, por ju thash, deri më tani, Greqia ka luajtur me këtë nivel që është nivel i erë. Më duhet ju ndërpres vetëm për pak, sepse kemi një lajmë të fundit, ju lutem breaking jemi. Kemi një reagim të ambasadës amerikane në Tiranë, bëhet fjalë për zgjedhjet lokale në Shqipëri, pra të 14 majit, dhe thuet, të dielën, qytetarët shqiptar do të ushtrojnë të drejtën e tyre më fundamentale, pra më thelbësore demokratike, për të votuar për drejtuesit e tyre dhe për të ardhmen e tyre. Në fakt, ambasada amerikane i ka bërë thirrje të gjitha partive politike dhe institucioneve që të sigurohen që aktivitetet zgjedhore të bëhen në përputhje me ligjet shqiptare dhe standarde ndërkombëtare dhe ka kërkuar që autoritetet shqiptare të sigurojnë që zgjedhjet të jenë transparente, të lira dhe të drejta. Pra, edhe njëherë njoftimi më i fundit vjen nga ambasada amerikane në Tiranë, ka të bëjë me zgjedhjet e së dielës, zgjedhjet lokale, ku thuhet se qytetarët shqiptar do të ushtrojnë të drejtë të tyre demokratike më thelbësore për të votuar për udhëheqësit e tyre dhe për të ardhmen e tyre. Është me rëndësi që të theksohet kjo. Rikujtojmë gjithashtu se të dielën kemi zgjedhje edhe në Turqi. Kandidon presidenti aktual Recep Tayyip Erdogan dhe ka përballë një opozit të tërë me 6 parti që janë bashkuar kundër tij. Kılıçdaroğlu është kandidati i tyre i cili tani është përballë Erdogan. Do të shohim se si do të shkojnë zgjedhjet të dielën. Ndërkohë, i rikthehemi edhe një herë bisedës në studio me Mentor Nazarkon. Mentor, në fakt pyetja që bëjmë tani në një situatë si kjo, po dhe duke parë në fakt reagimin e Greqisë, pavarësisht që është në situatë zgjedhore dhe zakonisht reagimet janë më të ashpra kur vendi është në situatë zgjedhore. Pyetja është, a po shkojmë drejt një riftohje të marrëdhënieve me Greqinë, apo do të po ribëhen përsëri të vështira marrëdhëniet me Greqinë, diçka që ne e kemi provuar në shumë kohë në këto 30 e ca vjet. E kemi parë me të gjitha këto uljet e ngritjet në marrëdhëniet tona me Greqinë. Unë nuk besoj që do të shkojmë drejt ftohjes, sepse unë me sensin e saktësisë ju në vizova që përfshirja e Greqisë në çështjen Beleri deri më tani është me disa nivele, por nuk kemi përfshirje me nivelin maksimal të saj që është kryeministri Mitsotakis. Kemi përfshirjen e Dendiasit edhe për shkak se ai është në zgjedhje apo jo garon në një zonë elektorale që të Korfuzit, pra që është shumë i afërt me Shqipërinë. Kemi përfshirë me gjasë të shërbime sekrete greke, pjesët errët të shoqërisë greke apo pjesës ekstremiste të saj, por nuk kemi përfshirje të nivelit më të lartë të kryeministrit, kryeministrit i cili për i të vërtetës erdhi në mbështetje të erdhi për vizitën e tij të parë të një kryeministri grek në Himar, në cilën Rama qëllimi ishte lame profil të ulët, pa e shoqëruar, më dhe asë kryetari nuk e shoqëroj, kryetari bashkisë, dhe pra nuk kemi përfshirje në nivel më të lartë. Mirë po, kjo nuk do të thotë që të mos kemi një lloj acarimi, që unë nuk besoj që do shkojnë në nivel të kryeministrave, unë besoj që çështja do të zgjidhet, deri më tani kemi të bëjmë një akt të sovranitetit të shtetit shqiptar në Himar, do në diçka që ndalohet për në gjithë teritorin, s'ka arsye pse të mos ndalohet edhe në Himar, pavarësisht iluzion apo përpjekjeve që bën Greqia sistematikisht që Himara ta përdorë si lloj banko prove për të o për të ndaluar Shqipërinë të avancojë me një kërkesë të saj të lishme për çështën. Por mendoj gjithmonë Bashkimi Evropian. Po, gjithmonë tentojnë që ta ndërkombëtarizojnë, arrin gjithmonë ata në Parlamentin Evropian, Bashkimin Evropian që tentojnë ta ndërkombëtarizojnë. Por siç e thash, nga çfarë shohim deri tani, kemi investim vetëm të
diplomacisë greke, po jo të qeverisë, jo të kryeministrit, me gjas, në qoftë se nuk provohet përfshirja Belejit në vetë parë, po vetëm i njerëzve të tij mund të kemi arrestim, mbajtje të tjerëve dhe lërin e tij në ndjekjen e tij në gjendje të lirë. Ky mund të ishte një skenar i mundshëm pikpamje penale, ashtu siç mund të kemi zhvillim të zgjedhjeve edhe me emrin e tij, sepse aty nuk i mohohet e drejta kushtetuese të zgjedhurit, pavarësisht se mund të jetë në procese sipër. Por gjithsesi, unë besoj që Shqipëria nuk është më, meqenëse i përmendët acarimet e vazhdueshme, Shqipëria sot më nuk është më Shqipëria e viteve 90. Edhe nuk mund të shantazhohet. Dhe nuk mund të shantazhohet një lloj siç shantazhuar diku. Shqipëria sot me shantarin NATO, shantar Këshillit të Sigurimit, marrëdhëniet e mia që kanë ekzistuar midis që deri më tani midis kryeministrave nuk janë marrëdhënie që mund ta sqansohen. Po një çështje kaq të vogël. Po se në fund të fundit ligji blen njësoj për të gjithë. Po, për hir të vërtetës, unë mendoj që edhe sikur Rama kryeministit të ketë qenë informuar për zhvillime të tilla, por ekziston një mundësi e tillë që ai të ketë qenë informuar nga policia për përpjekje të tilla për bler votën, unë besoj që veprimi i nxitur ose jo prej tij është një veprim legjitim, legjitim për t'i treguar vendin kujdo, pavarësisht etnisë vërtet apo të rreme që e përdor si mbrojtje për rrit vërtetës, po tu do të dini pasaj jashtë temës i marrës, blerjet vota mund të ketë gjerësisht në vend, mund të ketë blerje nëpërmjet parave, mund të ketë blerje vullnete nëpërmjet favore, po kjo është një temë tjetër dhe ne po flisim vetëm për në fund të fundit është shkelur ligji, është ligji njësoj për të gjithë pavarësisht nga përkatësia etnike, pavarësisht nga zona, nga vinë. Ajo që siç e thash është për keqardhje, i marrësh një vend ku të gjithë shkojmë me pushime, është për keqardhje që një komunitet aq i lavdishëm, aq i emancipuar kulturalisht në historinë e vjetër të sot, të përfaqësohet nga një figurë e tillë. Ka himariot edhe ata që pretendojnë se janë grek ose jo, të cilët mund të jenë kandidat rival më të mirë se sa Belejit, për më shumë e i figurë që Sigoro, që vetë Rama e përmendi në kontekst negativ në tubimin e vetë fundit, kur tha që ka pat probleme me pastrimin e tjera, unë e kam vendosur pozita punë. Pra, mund të kishim një gardh tjetër me njerëz tjerë, por këto janë zhvillimet deri më sot. Të falenderoj shumë mentor që ishe me ne në Balkan Update. Miqtë mi, ky ishte edhe Balkan Update për sot, e zgjatëm pak më shumë, por në fakt është një ngjarje që ka vërtet rëndësi dhe konkluzioni i të gjithës është ligji është një për të gjithë jemi të barabartë para ligjit, pavarësisht nga përkatësia etnike apo nga cila pjesë e Shqipërisë vim. Ne do të rishihemi përsëri bashk nesër në Balkan, unë do t'ju lë në shoqërinë e kolegut Nertan Prifti. Vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë abc.news.al. Shihemi nesër. Miru pafshim.